itinerarët e rrugëve që kanë ndjekur dëshmorët e ndërtojnë hartën e lirisë së kombit në të cilën çdo vend dhe çdo udhë duhet regjistruar dhe shënjuar me përpikëri. Janë pikrisht këto shenja ato që na kërkojnë që për të kujtuar një dëshmor nga Gjilani të vinë prej Prishtinës këtu në Tetovë. Në rrugët e lirisë shpesh herë dëshmorët janë njëkohësisht edhe shtrues rrugësh edhe udhëpërshkrues. Është detyre jona pastaj që shtigjet e hapura nga dëshmorët e lirisë t'i mbajmë gjithmonë të hapura për çka është e nevojshme që ato shtigje të shkelen dhe vendet ku shpijen ato të vizitohen kohë pas kohë e sa më shpesh. Ka shumë mënyra për të ndjekur rrugët e bëra nga herojt dhe dëshmorët. Nga të mësuarit për idealet e tyre e drejt e pasimi i atyre idealeve. Në rastin e dëshmorit Alban Ajeti, ne mund të orientohemi në veprën dhe jetën e ti për mes fjalëve të vetë Albanit, ashtu siç ai i ka artikuluar dhe radhitur në poezitë e ti, të cilët ai i shihte mjaftueshëm të rëndësishme sa për t'i ruajtur deri në fshehtësi. Ashtu si 3 muaj pas lirimit të Kosovës, u zbulua një poezi e fshehur nga Albani për nënën e ti, në vargun e partë së cilës Albani i kërkon të nënës fazlije të mos e qante pse kishte vdekur. Ka më shumë se 20 poezi të ti të shpëtuara, për mes të cilave mund të kuptohet bota e mendimeve dhe ndjesive të autorit të tyre, Alban Ajetit, veçanërisht gjatë kohës luftës. Kështu, sikur sot, me 14 prill të vitit 1998, në ora 10:45 minuta, Albani ka shkruar një poezi për Adem Jasharin, sigurisht pa e ditur që një vit më pas do të bëhej, sepse do të binte edhe vetaj dëshmor. Ndërkohë që Albani kishte shkruar poezi për Adem Jasharin edhe një muaj më herët, me 10 mars të vitit 1998, 3 ditë pas rënjes së Ademit, siç kishte shkruar poezi edhe për Hamz Jasharin një ditë më pas në 11 mars. Me sa duket, ai kishte krijuar një shprehi prej poeti kronist, që e përcjellte hap pas hapi luftën e ushtrisë shëndarë të Kosovës, duke shkruar poezi për dëshmorët e saj, ende pa e ditur se edhe vetë do t'ju bashkohej atyre. Kjo bëhet e qartë kur përcjellim datat poshtë poezive të Albanit, siç është rasti i poezisë Simbolet e Lirisë, e shkruar nga Albani në mbrëmjen e 18 shkurtit 1997, sa kohë që ishte këtu në Tetovë si student. Kjo poezi u kushtohet Zer Pajazitit, Hakim Zinullahut dhe Edmond Hoxhës dhe ishte shkruar vetëm 18 ditë pas rënjes së tyre në 31 janar 1997. Po e citoj. Nuk u dorzuan djemtë e Shqipes, se janë mësuar të lirë, të fluturojnë mbi qiellin e Adveut, jo, nuk do të vdesni kur, ju simbolet e lirisë. Mbaron citat. Kështu shkruan të Albani në poezinë e tij për Zahirin, Hakifin dhe Edmondin, në vitin 1997 këtu në Tetovë, duke thurur vargje edhe në vetën e dytë shumës, me ju, në të cilët ai u drejtohet 3 dëshmorëve pra, me fjalet jo nuk do të vdesni kur, ju simbolet e lirisë. Drejsa u kthye nga Tetova në Gjilan dhe ju bashkua ushtrisë shëndarë të Kosovës, Alban Ajeti vazhdoi të shkruante poezi për Gjilanin, për Kosovën, për luftën dhe vdekjen për Adve, për Bekim Berishën dhe për Adrian Krasniqin, si dhe për pranverën e lirisë që ai vetëm sa ja njohu ditët e para. Kjo me qënë dhe 15 prill 1999, Alban Ajeti u vra në luftime me forsat serbe në Zhegos dhe Eprëm, duke rënë dëshmor për liri. Me nofkën Pullumbi, Alban Ajeti kishte luftuar i veshur me uniformën e UÇK-s si luftëtari brigadës 171 Kadrizeka në zonën operative të Karadakut, bashkë me Pajazit Ahmetin, Salim Mustafën, Fadil Rashitin, Skëndër Veselin, Raif Muslion, dhe shumë ushtarë të tjerë të të njëjtit betim e të së njëjtës uniform. Ushtria shëndetësore e Kosovës u bëri ballë forcave okupatore serbe që po zbatonin planin shfarosës gjenocidal anëmban Kosovës, duke vrarë e masakruar dhe duke e përdorur si armë lufte edhe për dhunimet seksuale. Data
e sotme përkon edhe me ditën memoriale të të mbjetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës fundit në Kosovë, andaj edhe unë ditën e sotme në Prishtinë e fillova me homazhe nderime për të gjitha viktimat e mbjetuarit të këtij krimi të luftës. Vërtet jetët e dëshmorëve janë prerë në përbeteja, por zgjatimet e tyre shtrihen nga e kaluar e kohës luftës drejt të tashmeve tona, në pafund forma. Sikur sot këtu në Tetovë që jemi mbledhur ta kujtojmë veprën Albanajetit, studentit Universitetit Tetovës, poetit kronist nga Gjilani dhe pëllumbit dëshmor të Uçikës. Një mend Albani nuk arritje të përmbyllë të studimet për farmaci dhe nuk arritje të mërë të diplomë nga Universitetit Tetovës, sepse koha ja kërkoj që statusin e studentit ta këmbente me atë të luftetarit të lirisë. Por pikrisht duke luftuar për lirinë e Kosovës, aje mori diplomën e dëshmorit të kombit, diplomë që asnjë universitet në botë nuk mund të lëshoj, e të cilën Albania mori në emblemën e UÇK-s. Është pikrisht kjo diferencë, ajo që e bën historinë dhe ajo që na ka mbledhur neve bashkë sot këtu, për të kujtuar Albanin dhe shokët e tij në armë. Natyrisht që nuk është rastësi që edhe ky universitet i Joje e i Yni, ku erdhi Albani, është nisur e ngritur me shumë sakrifica e gjak dëshmorësh. E shpejt do të mbushën 3 dekada nga themelimi i këtij universiteti me profesorin e mirë njohur Fadil Sulejmani si rektor i parë i tij. Lavdi veprës vetë shkruar dhe të jetuar të Albanajetit, si dhe gjithë dëshmorëve të kombit të rënë për lirinë e Kosovës.